Protesta e opozitës në bulevardin dëshmor të kombit për Partinë Socialiste nuk tregon gjë tjetër veç frikës që PD dhe Partia Liris kanë nga drejtësia. Nga fjeri i kreu i grupit parlamentar Tauland Balla u shpres se opozita kërkon të largoj vëmendjen nga rihetimi dosjeve të Gërdecit dhe 21 janarit. Protesta është për t'ju kundërvën drejtësis. Pra, kush ka dy pare mënd dhe kupton që, që ditën që në SPAK u thërrit i biri Sari Berishës, u njoftua protesta. Atë ditë që u thirë Shkëzen Berisha në SPAK, atë ditë u njoftua protesta. Atë ditë që donën provat e reja për 21 janarin, atë ditë u blokua kuvendi. Si pas Tauland Ballës, të gjithë shqiptarët e kanë kuptuar se kush udhëheq sot opozitën. Ka anë i shqiptarë dyshim që Sari Berisha nuk ka bërë korrupsion nivelit lartë. Ka anë i shqiptarë dyshim që Sari Berisha nuk ka bërë gjithçka në këtë vend të minojë demokracinë. Do mendoj që ka ikur koha që Sari Berisha dhe Ilir Meta mund të pretendojnë për t'i marrë shqiptarët për budallëj, për t'i tërhequr pas hallit tyre. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste tha se shqiptarët do dinë këtë zgjedhjen më 14 maj dhe në qarkun e fjerit sipas tij, fitoria do të jetë e thellë. Keni me koncert e lagjesh.